Kam qenë drejtues i Partisë Demokratike. Enkelida Libeaj ka dhënë dorëheqjen nga Partia Demokratike. Vendimin e njoftoi të mërkurën 3 ditë pas zgjedhjeve lokale, në të cilat partia që drejton nuk mundi të fitojë në asnjë bashki të vendit. Në shenjë reflektimi dhe përgjegjshmërie, kam vendosur të largohem nga drejtimi i partisë dhe po ashtu nga pozicioni drejtues në grupin parlamentar. Alibeaj tha se zgjedhjet e 14 majit patën probleme serioze, por demokratët duhet të shohin nga vetja. Rezultati, tha ai, duhet të shërbej për reflektim e shtroj nevojën e riorganizimit të partisë. Ne duhet të analizojmë me seriozitet efektet e përçarjes Partisë Demokratike në rezultatin e zgjedhjeve. Partia duhet të riorganizohet në mënyrë kapilare, në bazë të parimeve demokratike. Partia duhet të ketë rregulla të reja, parime të reja, për të ndarë nga e kaluara berishiste dhe për të ndërtuar një aleancë me potencial për 2025. Alibeaj njoftoi se do të ushtrojë detyrën e nënkryetarit në Partinë Demokratike. Unë po lë drejtimin e partisë për të hapur rrugën një drejtimi kolegial të partisë, në këtë fazë e cila unë besoj që hedh themelet për të ardhmen. Vendimi i Enkelida Libeajt vjen pas rezultatit të dobët të 14 kandidatëve të Partisë Demokratike Zyrtare në zgjedhjet lokale të 14 majit, të cilët arritën të merrnin rreth 36.000 vota. Menjëherë pas dorëheqjes së Libeajt, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka bërë të ditur se detyrën e kryetarit do ta vijojë nën kryetaria Jorida Tabaku, po ashtu ai ka thirrur Këshillin Kombëtar për zgjedhjen e kryetarit të ri të partisë.